normalisht që jemi të atim pak gusë regullë, jënë organet të cilat i qesin këto dhona, edhe nuk është drejt të bon edhe emisione, edhe të besedohet edhe të targetohen njerëz pa fakte. Po. Nuk mund është me targetu një instrumentist me një këngëtar, sepse nuk është qmimi njëjt. Nuk e konë një tupanxhi qmimi në njëjt me një këngëtar. Nuk e konë një gitarist qmimi në njëjt me një këngëtar. Nuk e konë qmimi në njëjt një valtare me një këngëtar. Dhe më thonë, duhet të bëhet kategorizimi, sikur se në televizionin e juaj. Po, s'mund është me pas të rrogën e drejtorit. Po. Që është normal, sepse janë të kategorizumë edhe këtos. Po. Dhe gjonë. Mirë, kur jemi afrim të pjesa e tatimeve që përmenda, mendoni se është caktuar ndaj shtetit përqindja ideale 5 ose 6%? Se është komentu mjaft shumë kjo temë, pra ndaj edhe më interesën mendimi juaj si artist. Në kom drejt me folë, është po flasë cilësin e përfasusit të Odës Hotelierit Turistike të Kosovës, ku jam aty mrenda, edhe jam përfasusi e stradës. Shteti i sakton normat për se cilin. Edhe po mendoj që kjo vitin që lam pas, faktikisht, është fantastik. Tu e kom thonë në disa intervista tjera, një kosto që e ka po zyrtar administratë të tatimore Kosovës. Imaginoni në kohën pandemije, ne kemi pagu dikona afer 450 mijë euro, kur ka qenë blok pandemi. Me njerë një vit mbrapa, ka shku dikon të 938.000, tash më zgaboj me centa, sepse harrova me marrë, në makinë kam edhe komplet që kom drejtu zyrtarisht atë kësë dhe nga kanë dërgu në odë komplet pagesën, dhe imaginon në vitin, po flasë, do më thonë vetëm për vitin 2023, halo për vitin 2024, nuk e kemi marrë, dhe me 31.12, vitin 2024, që kjo e stradë e mire kjeqe ka pagu 2.500.000 centa, tash më zgaboj me si. Do më thonë, jemi kampion në Balkan, për pagesë ndaj shtetit.